SPAK ka përfunduar hetime dhe ka dërguar për gjykim pesantar të grupit kriminal të Etmir Kastratit, të akuzuar për trafik të lëndëve narkotike kryesisht me vendet nordike në Europë. Prokuria e posaçme njoftoi se nën akuzë për këtë dosje hetimore janë Kladi Dervishi, Eltion Dani, Nikolinoku, Zamir Hoxha, nën masë arrest në Burg, e ndërsa Arteit Musullari, i cili vijon të jetë në kërkim. Sipas SPAK, ata janë anëtarë të një grupi të mirë organizuar të trafikut të drogës në bazë në Danimarkë që kanë vepruar deri në vitin 2019. Grupi i përbërë nga shqiptarë dhe shtetas të huaj, të dhënave të siguruar gjatë hetimit, ishin përfshirë në trafikim, propunim dhe shpërndarje të kokainës dhe kanabisit. Veprimtaria kriminale ishte shtrirë edhe në Suedi dhe Norvegji, Hollandë dhe Belgjikë, ndërsa fitimet sipas hetimeve silleshin në Shqipëri. Në kuadër të hetimit në Danimarkë janë arrestuar 15 anëtar kryesor të grupit kriminal, ndërkohë në Shqipëri rezulton se janë hetuar dhe dënuar disa anëtar të grupit në kuadër të procedimeve të tjera penale të nisura nga SPAK. Kështu, rezulton se janë dënuar me burgim shtetasit Jetmir Kastrati, Astrid Beqiri dhe Dimitër Shkodrani. SPAK i ka sekuestruar Jetmir Kastrati dhe kunatit e tij Astrid Beqiri 2 milion euro pasuri, që dyshohet se ishin produkti veprimtarisë kriminale.